Jam studio me zëdën se në partijës demokratike zonjën Mirila Karabina Mirë Serdek, në ishi që të kam në studio dhe falem për kohë e shkurëtër në baroj koferenca me gjitha të erdhët. Në shërbim, në shërbim të <laughs> qytetarëve. Pa tjetër, një, një, një deklarat që ka të reqër vëmëndjen, bazitën e sotme, e zotit Basha, 5 miljard lek për nga bugjeti për Kosovën. Pse? Partia Demokratike ka një interes të veçantë, jo vetëm për qytetarët qiptarë, por edhe për qështjen e Kosovës. Për gjatë javës që ka, që ka kaluar, do më thonë, ka pasur një intensitet të deklaratash dhe lëvizjesh, të cilat sigurisht vënë në rizik pachen dhe stabilitetin në rajon. Ndërkohë kemi dhe aleatët tanë të cilat e kam përvijuar dhe ato qëndrimet e tyre në mbështetjet stabiliteti dhe pacje të rajonit. Kemi deklarata të liderve serbë në lidhje me uh, atë qëndrimet e tyre uh, për uh, zonën serbe, kështu që partia demokratike e quan një obligim, një detyrim për të, të kombit që të jemi pranë Kosovës se kjo ka të bëjë me sigurinë komptare të Shqipërisë dhe sigurinë komptare të Kosovës. E qarë. Shtetyra e një opozite që ta bëj këtë gjë, sigurisht besoj që edhe pjesa tjeder do t'i bashkohet uh, këti uh, qëndrimi të partiz demokratike dhe këti hapi konkret. Dita në hane do të rëzojmë uh -huh. specialistët uh, tanë të ekonomistë kanë përpiluar një amendament në lidhje me uh, përdorimin e një pjese të fondeve bugjetore uh, për të mbështetur pikërisht uh, sigurin komptare. E qartë. dhe Zoti Basha, në fakt e bërë të qartë në deklaratën e ti, ne jemi një vëndi NATO-së dhe sigurisht ne duhet të jemi pjesë dhe jo vetëm të kërkojmë që të jemi të sigurët, por një të jemi dhe produhës të sigurisë dhe eksportuës të saj, me mundësit që ne kemi. është të konsultuar Zoti Basha, për këtë deklarat, apo e ka një propozim të ti? Kështë qëndrim i partizë demokratike. Në vazhdimësi, ne do të shikojmë me curin, besoj që do të marim uh, votbesimin mendoj që deputetet e Parlamentit Shqiptar do të pranojnë këtë propozim të Partisë Demokratike, sepse ka të bëjmë me sigurin të në dhe të Kosovës, që ne kemi të pandarë. Me ndërkomtare është konsultuar sepse e është ishë ish minister i ashtëm, a e i një shumë mirë raportet me zvëndeve, duke që një vënd antari natos që ofrojmë një ndim mushtarake për një vënd që së shtë antari natos. Mënë marri shëmbull Serbia për shëmbull dhe thot duat i apë ndim dhe unë pjesës Serbe në Bosnje. Mundet që Greqia nesër thot do të i apë një ndim pjesës apo uh, Qipros Greke. Pra filon dhe hapet një loj për te një vullnetit të mirë politik të brëndshëm. Ndaj do doja dhja në konsulenta do është... Nëse një vënd tjetër, mund të diskutonim, por në, në lidhje me Kosovën, uh, stabiliteti uh, i Kosovës dhe siguria komtare është edhe ajo Shqipëris. Kështu që Kosova është ndryshë nga gjithë vëndet e tira. Ne jemi vëndi antari natës dhe sigurisht që kemi dhe ato përgjithsi tona që të kontribojmë dhe ne, jo vetëm thjesht të kërkojmë që të jemi ne të sigur dhe të mbështetemi, por të, të ndimojmë dhe ne me mundësit që kemi për të mbështetur për sigurin dhe pajqen në rajonë. Uh, mendon, uh, Zoti Basha dhe partia juaj, mendoni që do të gjenim bështetje edhe të eksocialistët, edhe të pjesa tjetër opozitës për këtë propozim? Besoj që po, nëse është që e sigurisë komptare, por fatkesisht, në fakt pëtja juaj uh, ka një të drejtë, sepse për gjatë gjithë kësaj periude, uh, vetëm për qështje të uh, qytetarve, apo dhe për qështje e sigurisë komptare, me që kemi një uh, probleme dhe një retorik tashmë të kësaj periude, në kemi pas vizitën e Kamerun në Kosovë, kemi pas të ndrimet i të, të bashkurat e Amerikës, dhe në fakt nga majoranca, apo dhe nga kjo pjesë ati të opozitës, asgjë për halet të qytetarve dhe për sigurin komtare. Kështë që partia demokratike e ka endjen detyrim për balë qytetarve të saj, po edhe të popullit të Kosovës, që të nërmarë një hap të tilë për arsujet të situatës në cilën gjendet rajonit. Uh, Dëkort, mirë, uh, flasim pak për reformën zjedhore, mund të shojim planet mbulim, sot komisioni umblodhër në një mdjet nuk u bëm bledje, uh, deputet të tjerë të opozitës, pra opozita ka qënë një opozit tashmë me, me, me dy emërtime, mund të shikojim planet, kërë ka qënë uh, mbledhja e ditës së sotme në vëndet e dedikuara për antarët zyrtar të këti komisioni, janë ullur antar po të tjerë të këti komisioni. Në fakt, Gjik Nuri ka shtyrë mbledhjen, në fakt, Ali Behaj nuk ka marrë pjesë dhe përfajsues nga pala juaj si kur nuk ka marrë pjesë. Nuk e di një komend për këtë mbledhja sot. Pami të trishta, që si në interes as të dhe as të reformës dhe Nëse ka një qështi që duhet të -huh. trajtojmë të një dhe që është në shërbim për demokratizimin i procesi dhe për të të ofruar qytetarëve shqiptar një sistem zjedhorë ku përfajtësimi tjetë dinjitës i atyre që do tjenë nesër në uh, këtë institucion të rëndësishëm, të zgjithen nga veta ta, uh, dhe sot në shikojmë pamjet të tila të trisha ku pengohet në mënyrë të hapur, këtë të tani është në interes të majorancës, e cila ajo nuk e kërkon një reformë zjedhore, është opozita ajo që e ka kërkuar, është partia demokratika ajo që e ka kërkuar. Dhe nuk do doja të ishin sot të pamje, sepse nuk i vlejnë askujt, ato janë thjeshtë për interesa personale. Më thoni ju mua këta deputet, që sot janë komod, në fakt, janë deputet të kuvëndit të Shqipëris, kanë të garantuar dhe një pagë mujore të mirë për tjetuar, dhe vazhdojnë dhe bëjnë të tila skena që pengojnë proceset të rëndësishme. Vedëm para një muaj sa u botë që kaloi bugjeti, pra kaloi bugjeti, një bugjet 7 miliard euro, dhe ne nuk pam asë një logarithanje. Ja letësuan punën uh, apo atë përbaljen majorancës me qytetarët. Fundja, ne duham të adim së është ndryshë kur kalon dhe dëgjojmë dhe, dhe ndryshë kur ti je i detyruar. Do të kalonin bugjetin, do të kalonin. Ama, do të kishte vëgaridhanje, do të kishte përbalje. E kuptoj, me gjithatë, ka, ka akuza në distancë, Alibea i Bardi ditën e sotme, doli Alibea i Zoti Bardi u, u përgjigjet për sëriju, por të pak të në nivel teknikë, është se në nivel politikë duke që qëndrimet janë të ashpra mes dy krave të partizisë demokratike, por të pak të në nivel teknikë do të filloj një konsultim në mënyrë që kjo platform nuk ka rëndësi nëse paracitet nga ju apo nga ta atjet, një platform e për bashkët për reformën zjedhore. Si li është qëndrimi uh, partijës të uaj? Partija demokratike, në fakt, është ndryshë nga gjithë të grupimet e tjera, sepse ajo e ka paracitur që në 15 në në parlament, propozimet e saj për reformën, dhe që janë të, të mira sepse uh, këtë ne kemi diskutuar dhe në të bashkë me uh, organizatat të tjera të cilat janë të interesuara dhe janë listat e hapura, Shqipëria një zonë zjedhore, baras pesh e votës, sepse nuk ka qenë kështu dhe uh, vota elektronike që të marë fund një herë e mirë ajo mënyrë në mërimi një vënd, pa. antari natos, një vënd në Europë që nuk, nuk nëzirim do të rezultatet, më tonë vazhdojmë e vazhdojmë uh, për të nëzirë rezultatet, gjithashtu edhe vota e emigrantve gjë më të mira, se këto katër kërkesa... Mirë, me gjitha të pala tjetër ka. mundet të ketë një opinion dryshe, do pranohet... Jo, në... pala tjetër nuk ka dhenë asë një propozim. Pra deri më tani, ne nuk po flasim për funksionim të reformës. Ne po themi e ka kusht e, e ka. Kush kush të kush të ka e ka kusht e ka kumbulleshen. Do me thënë, është kuja mund. Dhe ajo që është e rëndësishme është që këto që bëjnë ata nuk ka produkt. Kjo komision duhet të produkt, duhet jemi në afate të ngushta. Pra, në ndanë shumë pak nga uh, zjedhjet, vinë shumë shpejt, dhe ne duhet që të mbetemi në kufit të ligjor të uh, propozimeve, të hartimit, të pranimit. Dua të mbetem pak të kë propozime juaj për një zonë zjedhore. Pra, ju thoni që në qovë se një deputet uh, vjen nga kuksi, duhet të votoj gjithë Shqipria për këtë deputet, në mos gaboj, që ta, ta themi me fjalë tjeshtë ta kuptojnë dhe njerëzit. Përse? Ku, ku bazohet? Që fa praktike votës, është kjo? Sepse, kjo është praktika sepse uh, ne kemi artikuluar shpesh herë që deputetet vinë në parlament me vota uh, me numër votash jo të njëjtë, se për arsujet në ndarjes. Pra kjo, kjo nuk ka qenë pesha e votës njësoj. Pra një deputet në vlorë ka shkon me 8.000 për shumë, një në malsit madhe a në një zonë tjetër mm -hmm. me 13.000. Pse kjo diferencë ka që madhe? Kështu që kjo është një model që këtë e ka dhe Kosova, kështu që kjo do të cilë atë baraspesh të votës vendosë si së kandidatve, ku do që janë të njëjtë me votën. Lista e hapur, por lista e hapur përsi do të këtë firme në kretarit në fund, apo jo? Si, si është koncepti juaj për listën e hapur? Lista e hapur është ajo lista që letëzojmë vetëm në emrat dhe nuk kemi asgjë në dorë për të bërë, apo do ka lojnë në forume kjo lista e hapur? Si e propozon jo? Lista e hapur është jo? pikërisht të këta kandidat që do tjenë, sigurisht do të përbalen mm -hmm. këta me... Nuk do tjetë më si dikur që vendose një listë dhe kishte një rankim aty dhe uh, sigurisht që kjo është e vendosur nga kryetari, ndërsa, dhe kjo është një listë mbyllur, ndërsa tani uh, gjdo kandidat sigurisht do të marrë vëtbesimin dhe do të tjetë për balë qytetarve. Dhe kjo baraspesh e votës dhe kjo fuqi elektorale do të japja ati një, um, do me thonë tjetë i pavarur dhe të ketë një fuqi si deputetë e para që do të përbalet me elektoratin, e dyta ajo që aji do të marrë bështetje në bështetjen mm -hmm. e tyre dhe sigurisht kurisht ati jep një pavarësi në të vepruar dhe në vendimarje dhe tjetë ati e, e, tek halet e qytetarve. Para disa ditë është flisa me një njërihën tim dhe kishte në lidhje aji e tonë në Angli edhe po më thoshtë në lidhje me sistemin e shërbimit mjekësor dhe Më tha që do të shkoj, do të japareqisë të këta ankesë deputetit të zonës, më mbeti në mëndje, në shkom dhe njëherë mëndje ne t'i drejtojmë i deputetve tanë, më nuk i një deputetet e partijës demokratike, jo më deputetet e tjerë, sepse janë deputet të cilët nuk e kanë këtë fuqi, nuk e kanë këtë peshë. Mendojnë pesh, që me listën e hapur do t'a amari këtë valencë deputeti? Pa tjetër, a i do të shkoj atje dhe do të marë votat, do t'ja kërkoj votat qytetarve. Pa tjetër që do të amarë dhe nuk, nuk do të mbetet vetëm këtu. Sigurisht është mënyra se si do të menanxohet dhe si, si do, si do të drejtojmë i ne. Fatkecisht ne trashëgojmë për një periudet gjatë, por e vazhduam edhe pse mm -hmm. menduam që kemi hyrë në një sistem pluralist mentaliteti i autokratit. E qartë, po... Edhe listat, edhe ndryshimet të e 2008-ës, të gjitha të, të, të qojnë të, po, me... të gjithë pushteqën, pra bëjnë kërëtare të gjithë pushteqën. E kuptoj, lista që do ndryshon nga ta kërëtare që kanë firmosur dhe lista të mbyllurën, edhe Zoti Basha është një tyre bashkë me Zoti A, Rama. Atërë, po, i ka firmosur fatkisish në faktot e putetet sot që po. janë aty, janë firmosur nga Zoti Lulzim Basha dhe duhet të në fakt atë kurajon që të dalim për para e, elektoratit, për para Dhe që thonë, cili është qëndrimi tyre? Ata ja, janë në agenda... kundërshtim me Zotin Basha, ata e akuzojnë për, si një bashkëpuntor të Zotit Rama. Zodin ata Mbasha... e shojnë si një traftar të idealeve të partiz demokratike dhe thonë ka bërë pazar me Ramën, okay. e thonë apur ata. Ato mund të thonë, unë po flasë për elektoratin, po flasë për demokratët, të cilët duan një qartësit, atyre deputetve që kanë dhënë në votën e partiz demokratike, sepse ata nuk janë me këto grupim, i cili në 18 djetor të 2021 Juna ju në votë besua dhe hajdeni, sepse ne do zjedhim të ardhmen dhe sot kanë shkuar të këshkuara. Kanë të tyrim për këta. Në këtë paqartësi që ato kanë, i kanë përdëmë sigurisht qytetarve, i kanë konfuzuar demokratët dhe nuk janë në interesat të tyre. Nëse do të ishin në interesat të demokratëve, sigurisht do të kishin do të të kishin të kurajo. Të dilin të thonë në cila është agenda të tyre politike. Cila struktura të partiz demokratike ato respektojnë. Nuk është deputeti, sigurisht është një institucion i rëndësishëm, fakisisht, jo të këne, sepse ato janë deputetë okay. të cilët thamë që nuk e kanë këtë, këtë autoritet që duhet a ketë një deputet, plus që dhe vetë ata mm -hmm. duke qenë, duke në betur në hije dhe fshehurazi, sigurisht ja kanë ullur vetës dhe këtë loj t'i pari. E ata janë vokal, janë të zëshëm. Ata edhe Cilat? në parlament, të gjithë deputetet e grupit parlamentarët partijës demokratike, në shumit... Për të ndizur flakën, e shikojmë, po për të dalë me qëndrime, për të dalë... Zodit Bardi dhe... ka qënë gjithur në karikë po dhe, Zod... dhe ja ka thënë që farkishtë për të në Zodit Basha. Po është një, Zodit Bardi është një, unë po flasë për gjithë grupin e deputetve, unë po flasë për gjithë, ka në detyrim, ne duhet i njojmë, duhet i dimë, si mendojnë, si flasin, si artikulojnë, që por, në bjullja e tyre aty, dëshmon qartës që jam për interesat të ngusht personal. Tani, a ka interes reforma dhidhore? A ka interes të ndryshojmë sistemin? Sigurisht që ka, sepse në, në këto vite kemi të të gjitha analistët, kritikat që janë bërë. Tani që erdi momenti, në fakt më do doja që të gjitha mediat, të gjitha analistët të ja kërkonin këti grupimi, që sot bëhet penges, e qart, sepse të... interesin nuk është cili është i pari dhe i dyti, interesi është produkti. Qfar, me qëfar synimi hynë partia juaj në zjedit e 2025? Qëfar në Shqipëri më të mirë? Fitoni partia e dytë apo një parti e vogël minore me 10 deputet, 4 deputet, një afton të jemi në parlament. Cili është, keni një objektiv si partia për? Po Absolutisht që ne kemi një objektiv, në fakt partia demokratike ka dy vite që është në një sulm të papar. Mm. do më thënë si brënda dhe jashtë. Tashme jam bërë të qarta dhe ne shikojmë që Jo vetëm bërnda partijës demokratike, Levizija Foltore kërkoj pikër ishta asgjësoj një parti demokratike, euroatlantike, me vlirat të djathët saj, por ne kemi dhe majorancën. Ne kemi sot, kërë e një vëndi antarë të natë, ose të një vëndi që aderon për të shkuar, për të bashkuar familjes e madhe europiane, korrupton një nga zhurtarët më të lartë në shtetë të bashkuarat Amerikës, dhe për qëfarë? për të ndaluar pluralizmin, për të penguar partin demokratike për tarë në pushtet dhe nominalisht Zotin Lulzim Basha. Qartë, qështja me gonikë është... është një qështje tjetër. Jo, jo, kështje tjetër. Përse si hynë përgjede? Atëherë, partia Kpardoni. demokratike për oh. gjatë kësaj periude, pra e thash për mm. vështirësit oh. që ka kjo forcë politike dhe sigurisht që sulmet që ka mm. për të mos qenë kjo alternativë. Mos harojmë që jemi në një situatë ku pas 33 vitesh, sigurisht me mështetin e partnerve tanë, po funksionon një nga pushtetet që politika e, e, e pat uzurpuar dhe nuk ka funksionuar në dërshku dhe pra nda jemi sot këtu ku jemi. Kështu që jemi në një moment që po funksionon një pushtet dhe po qonë për para drejtsis të gjitha ta të cilët kam pas në dorë fatet e këti vëndi dhe po qonë për para drejtsis. Partia demokratike fatë mirësisht kjo parti që qytetarët duan nuk ka lidhje me hetimet, nuk ka lidhje me korupcionin, pikër ishtë këtë, Këto këto gjë ka shtëron që ka ka bazën, bërë, si e keni kontaktin me bazën, sepse dhe, e rëndon, bazën e ka berisha, logon vullën anën zyrtare ka basha. Ju cili është raporti që keni me, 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 me bazën? Dhe partia demokratike e Shqipëriz është në avantaj dhe është kërë lartë për palë qytetarve në këtë pikë. Hmm. Partia demokratike ka 4-5 muaj që meret me bazën strukturat, mm -hmm. sigurisht strukturat të dëmtuara, të lëna qëllimisht në pasivitet, të lëna inaktive, pikërish nga këta deputet që sot bërtasin, e kanë pas ata në dorë, kanë që në kryet e partiz demokratike, nuk duhet a kishin lënë partin të të rishin zvarë, se duhet keni parasysh një gjë, nëse ne nuk duhet këshim bërë zgjedin e kryetarit, nëse ne nuk duhet këshim bërë në dy shtatorë kongresin ton, ku vëndin ton, Imaginoni që farë do ndodhe kur filloj sezoni i ri parlamentar, ku grupi deputetve publikisht doli dhe afirmoj atët cilën ato e kishin filluar me ko, që në zjedhjet e majtë. Dhe ne do tishin një parti pa kok, pa këm, pas një gjë, dhe shumë shpejt e asimilushme. Kështu që të gjitha këto tani koha është aleati më i mirë e që në në pat të gjitha të vërterat. Partia Demokratike nuk e ka përfunduar endet të zjedhjen në struktura, Duhet e ta kishim përfunduar, kishim nduar në 30 djetor, po e vazhdojmë, kemi pasur dhe një orientim të ekstrukturat që të mos djedhin njërës për të kaluar radhën se po, po mbaron koha, por njërës përfajtsues që ata i duan, që ata i përfajtsojnë, që janë të pakorruptuar, që i mështesin dhe bashkunajnë pa. E qartë. Dhe partia demokratike, mm -hmm. sigurisht, do të synoj që tjetë nesër në qeverisje. Sunonim fitoren. Sunonim fitoren. Kfar? Pa diskutim që sunonim fitoren. Në fakt... Një biset që do të abë një moment tjetër më të thelluar, që e bazës dhe që e strukturës, se sa, -sa, -sa kam betur. Personalisht, unë gjithmonë e kam deklaruar në media që, që foltoria ka qenë shumica, ka qenë një perceptim i kryuar nga media me qëllim për të larguar demokratët apo qytetarët për të menduar që partia demokratike është e dobet. Dhe këtë koha e vërtetoj, sepse foltoria që në momentin që nisi, nisi dhe bashkoj disa demokrat me idej që dërozonte e diramën. Por që nga shtatorit dhe i mësot ka vetëm humbje, rënje dhe humbje shprese dhe të atyre që besuan që para dy vitesh do të rëzonin e diramën. Dhe pa diskutim, në bazë, në struktura, ka uh, demokratë të cilët vërtet kanë bështetur qitë kohën partinë demokratike dhe nuk e shikojnë do të vetën i ashtë kësaj, dhe pa diskutim për jafrojnë partinë demokratike dhe do të jafrojnë. Se përse gjitha të... Të duan partinë e tyre, uh -huh. tjetë një parti qeveriste, ashtë më tepër që unë besoj që ne mund të hymë në Guinness, sepse këtu po jeton një qeveri, ministrat e të cilës përshkojnë zdo dit në zdo ditë në burë. Dhe kjo Unë nuk e di ka ndosë në një vënd tjetër, nuk e, e di qartë. pëse kërë Ministri Shqiptar në mf, mf, fakt i referohet një geriz dhe kërë merë ca ligje dhe ca kam parasysh këtu edhe për studentët atë sankcionin për zveqar që vendosi i kështë vetëm nga një geria dhe sa fund më të ashtë një nga këto lëvizjet që ka bërë. Pra, ne qytetarë shqiptarë E kujtoj, to majde të, maj të djatë do duan një orë më përpara që kjo keqërisi që ka vështirësuar jetën e tyre. Është qartë, s'ka përmirësuar as pensionistët, e... as uh, uh, arsimin, as uh, shëndesim vledh... dhe aq më tepër që tani në këtë budget që kaloi, që nuk dha as pak llogari në 7 miliardë Uh, ajo që kaloj për 4 minuta, kam, ku ju munguat, ësht, ku mungoj pjesa jo, jo, tjetër, edhe ja bëm dhe të letë. Ne nuk ja bëm të letë, sepse ësht, ne deputetët tanë dolon gjithë ditë në media, paracitëm amendamentet tona, nuk ja bëm ne të letë, por nuk u zhvilluan sansa. Jo, ja bëm në opozita në total të letë në gjëngjen let, e ndarë që është e coptuar jo, si që është. Jo, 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 ja bërë ajo pjesë opozitës që e kseu në flaka danë dhe e lejoj. E qartë. Jo, sepse në fakt, nuk bëri flakat dam, do të lajmi dan, një, bis, një biset dan, tjetër, një moment tjetër. Dhe silet për shumëll që ka ndodhur vetëm para dy ditësh në Komisionin e Medjave një akt i turpshëm që ndodhi... I dënushëm. I dënushëm. Me, me, po, me me deputetën aqka, po. Jo, edhe të një aqka, komisioni po, i cili, ashtu i që kërkore vulloria e parlamentit, duhet të mbahet fizikisht. Qartë, të me gjithë atë, që mos të, të bëjmë bisedat për cipta, okay. do, do të thelojemi dhe do të jemi në bashkëpunim naturisht për të, për të kuptuar edhe me qartë strategjin t'uaj elektorale, se jemi në një vitë elektoral, lajmi sotë më ishte fakta jo që zotë i bashkë atha për dhënjen ditën e hënë, një provozim për një amendament për 5 oh. miljard lekësht, të cila do të shkojnë në ndim të budgetit u shtarak të Kosovës, do të shkojnë të një reagimin e analistve, zotë i e ka një ide të tijën, të pa konsultuar qofë dhe me faktorë ndërkomtar. Kërë shëndrimi i partiz demokratike, e njësur nga gjithë shka që pëndodh, nga... Kuptoj. Po, nga ragimi që kanë mm -hmm. aleatët, partijat të në gjithë se kohë, kështu që kështë qëndrimi i partiz demokratike. Partia demokratike në rezolutën e saj e, qartë. e ka dhënë që mm -hmm. është në aleansë me qytetarët dhe ne duham të fitojnë besimin e qytetarëve jo vetëm të elektoratit po. e, demokrat, por edhe ati gri pikërish për të kërkuar vëdvesim për qenë mesër alternativë qeverisë. Ju falenderoj shumë, Zonja Karabina, që ndatë u pitëve me ne në, në këtë studi. Falenderoj dhe dhe ju.